Të nderuar shikues, mirë mbrëma, jeni me lajmet qendrore të televizionit Bujanoc me mua Lum Turia Ahmetin. Fillimisht ju ftoj të ndjekim titujt kryesor. Qarkullimi në drejtim të fshatit Muhovc pothuajse i pamundur. Çdo ditë më shumë shtohen kërkesat për asistencë sociale. Bujanoci në të ardhmen me led ndriçim publik. Asfaltimi deri në dalje të Breznicës njëkohësisht ka ndërprerë edhe qarkullimin e lirshëm në drejtim të Muhovcit. Pamjet që sjell kamera e RTB-s tregojnë një realitet të tillë. Pas asfaltimit që u krije këtë vit në rrugën nga qendra Breznicës së epërme në drejtim të fshatit Muhoc, gjithsesi në dalje të këtij vendebanimi, qarkullimi në drejtim të fshatit Muhoc është pothuajse i pamundur, nga se në pjesën tjetër të rrugës që lidh këtë vendebanim me pjesën tjetër të Malësisë, sipas pamjeve që janë xhiruar sot, nuk shihet të jetë hedhur zhavor dhe as të ketë punuar ndonjë eskavator për ta lehtësuar qarkullimin, me qëllim që banorët e Breznicës, por edhe të vendbanimeve tjera mos të jenë të detyruar që të nënshtrohen kontrollave në punktin policor në Breznicë për të kaluar pastaj në territorin e Kosovës që të shkojnë në Muhoc, por edhe në malsinë e Bujanocit. Kjo si duket nuk ka ndodhur. Asfaltimi deri në dalje të Breznicës njëkohësisht ka ndërprerë edhe qarkullimin e lirshëm në drejtim të Muhocit. Pamjet që sjell kamera e RTB-s tregojnë një realitet të tillë. Njëra kontratë ka të bëjë me asfaltimin e rrugës Breznicë-Muhovc. Kjo kontratë është kontraktuar mes administratës komunale, për shefit administrativ dhe kompanisë e cila ekzekuton punët, Savo Beçra nga Presheva. Kjo kontratë ka për vlerën diku 1.948.716 dinar me tatimin në vlerë të shtuar. Afati kohor i këtyre punëve është 20 ditë prej ditës kur të fillojnë realizimi i punimeve. Projektin e dytë, cilën kisha desh ta theksoj, është poshtu i rëndësisë veçantë që fillon rruga Breznicë-Muhovc, që i bie që qytetarët e Breznicës apo të Malësisë Bujanovcit nuk ka nevojë të shkojnë krah Kosova, po si vjet fillon rruga Breznicë-Muhovc, që do të thotë që është një projekt i cili do të vazhdojë edhe vitin e ardhshëm. Për këtë vit investimet e planifikuara që kanë qenë i kanë përfunduar për atë rrugë rreth 800 metrave dhe po shpresojmë që edhe të hasim në kuptim që edhe viteve në vijim që të vazhdohen gradualisht të asfaltohet rruga deri në Muhovc. Por kjo çka është për këtë vit ka përfunduar. Pamjet që jeni duke i parë janë vetëm disa nga pjesët e kësaj rruge, e cila pothuajse është e pakalueshme nga automjetet, e me shumë vështirësi kalohet edhe nga makineritë bujqësore. Kamera e RTB-s nuk ka hasur askund në ndonjë pjesë në të cilën ka shenja të punimeve për mbulimin e gropave apo edhe për hudhje të zhavorit. Të vetmet pamje që kemi mundur të i regjistrojmë janë gropa të cilat të imase vështirësojnë qarkullimin dhe i pamundsojnë banorëve që në Muhoc të shkojnë pa ju nënshtruar punktit policor në Breznicë dhe pa kaluar nëpër territorin e Kosovës. Numri i kërkesave për asistencë sociale sa vije shtohet. Qytetarët jetojnë me një ekonomi të dobët familjare dhe detyrohen që të i drejtohen qendrës për punë sociale. Sipas drejtorit Njazi Ahmeti, numri i përgjithshëm i familjeve që marrin ndihmë sociale është mbi 900 familje. Në qendrën për punë sociale, numri i kërkesave për asistencë sociale sa vije shtohet. Qytetarët jetojnë me një ekonomi shumë të dobët familjare dhe detyrohen që të i drejtohen kësaj qendre. Sipas drejtorit Njazi Ahmeti, numri i përgjithshëm i familjeve që marrin ndihmë sociale është afërsisht mbi 900 familje. Në krahasim me vitin e kaluar, ky numër është gjithherë duke u rritur, derisa kemi pas ndër 300, tash e ka kalu këtë numrin, 300 persona me aftësi të kufizuar, këto llogaritën edhe fëmijët, edhe të rriturit, edhe të moshuarit. Për këta, nga buxheti i Republikës financohen të gjithë. Shuma e mjeteve është ndame në 2 kategori për personat me aftësi të kufizuar, të cilët kanë pengesa
më të lehta dhe ata me pengesa më të rënda faktikisht kategorinë e dytë. Kategorinë e dytë që janë pa lëvizshëm, të verbet të tjerë, për momentin marrin afër 28.000 dinar në muaj, ndërsa këta personat me aftësi të kufizuar me aftësi më të lehta afër 11.000 dinar. Qendra për punë sociale gjithashtu kujdeset edhe për fëmijët të cilët janë të braktisur nga prindrit e tyre dhe nuk kanë se ku të jetojnë. 13 fëmijë të komunës së Bujanocit janë pa prindër dhe janë të vendosur në familje mbikëqyrëse. I njëjti rast, sikur që në komuna tjera, i njëjti rast edhe tek ne, kemi për momentin 13 fëmijë të cilët janë pa përkujdesje prindore dhe janë të vendosur në për familje ushqyese apo strehuese. Cila është ndihma që ofrohet nga institucioni juaj këtyre fëmijëve? Që në start po sa marrim informacione se një fëmijë ka mbet pa përkujdesje prindore, ne aty për aty intervenojmë dhe i vendosim familje strehuese apo ushqyese si e quajmë. Kemi raste kur i vendosmi në komunën tonë, se kemi disa familje, edhe familje shqiptare, po kemi edhe familje serbe, por edhe ka raste kur i quajmë edhe në për vendet të tjera, në për komuna tjera të Serbisë, varësisht prej përkatësisë nacionale. Këtu afërsisht kemi për momentin 13 fëmijë. Mirë po këta me kalimin e kohës, kërkesat i bojmë Ministri dhe kemi shumë persona të cilët, partnerët të cilët nuk kanë fëmijë dhe bojnë kërkesë për adoptim të fëmijëve, nëse i plotësojnë kriteret, pastaj varësisht për ekipit profesional që e parashë se çfarë kushte kanë këta njerëz ne i çojmë edhe në adoptim. Ndërkaq drejtori potencon se familjet mbikëqyrëse të këtyre fëmijëve në muaj marrin 47.000 dinar, ndërsa ajo nën që përkujdeset për këta fëmijë kur t'i mbush 60 vjeç do ta gëzojë pensionin. Rinia e Partisë Demokratike të shoqëruar nga kryetari Nagib Arifi ditëve të fundit kanë realizuar disa takime me të rinjët e disa nëndekëve të cilët edhe po japin për krahjen maksimale bardhësit e listës për zgjedhjet e Këshillit Kombëtar Shqiptar nga radhët e PD-s Sali Salihut. Rinia e Partisë Demokratike të shoqëruar nga kryetari Nagib Arifi ditëve të fundit kanë realizuar disa takime me të rinjët e disa nëndekëve të cilët po japin për krahje maksimale bardhësit e listës për zgjedhjet e Këshillit Kombëtar Shqiptar nga radhët e PD-s Sali Salihut. Takimet e rinisë u filluan nga nëndegët Tërnoc Bujanoc, duke vazhduar më tej edhe me fshatrat Samolic, Bilaç, ndërsa ditëve në vijim pritet të realizohen edhe vendbanime tjera. Në bashkëbisedime të rinjët e PD-s nga nëndegët nga Tërnoci dhe Bujanoci u konfirmua mbështetja për Sali Salihun për kryetar të KNSH-s. Edhe forumi rinor i PD-s nga Samolica jep dritën e gjelbër për bardhësin e listës së PD-s për zgjedhjet e KNSH-s Sali Salihun. Mbështetja po vazhdon të rritet, thuhet në faqen zyrtare të PD-s. Më pas ka vazhduar bashkëbisedim me të rinjët e PD-s nga Bilaçi. Biseda konstruktive dhe propozime konkrete dolën nga ky takim. Si gjithherë edhe kësaj radhe, Bilaçi garanton fitoren e PD-s për zgjedhjet e KNSH-s që mbahen më 4 nëntor të vitit 2018, thuhet në postimin e PD-s. Zyra për zhvillim ekonomik lokal e komunës së Bujanocit ka siguruar mbështetje me vlerë prej 150.000 euro për realizimin e projektit të ndryshimit dhe modernizimit të sistemit të ndriçimit në qytet. Siç shkruhet në faqen zyrtare të pushtetit lokal qyteti i Bujanocit që do të ndërtojë një rrjet të ri ndriçimit bashkëkor i cili do të mundsojë zvogëlimin e shpenzimeve të ndriçimit publik deri në 40%. Sistemi i ri i ndriçimit të qytetit të Bujanocit nga sistemi i thjesht do të shndrohet në atë të ndriçimit LED. Në sallën e sportit Rinia në Bujanoc kanë përfunduar punimet në gryerjen dhe ndrimin e pjesëshëm të parketit ekzistues apo dyshemes. Sipas fjalëve të drejtorit të sallës Zoran Spasic, ka qenë më së domosdoshme që të investohet në fushën e parketit ashtu që sportazhëve tanë të ofrohet kushte sa më të mira. Në sallën e sportit Rinia në Bujanoc kanë përfunduar punimet në gryerjen dhe ndërrimin e pjesëshëm të parketit ekzistues. Sipas fjalëve të drejtorit Zoran Spasic, kanë qenë më së shumti domosdoshme që të investohet në fushën e parketit e ashtu që sportazhëve tanë të ofrohet kushte sa më të mira. Fillimisht kemi bërë gryerjen e parketit dhe ndrimin e tij të pjesshëm, varësisht nga dëmtimi i tij, ndërsa më pas është bërë edhe ngjyrosja plotë e parketit dhe vendosja vijave kufizuese për shumë sporte që tashmë zhvillohen në sallën tonë, theksoi Spasic.
kjo ndërhyrje në mirëmbajtjen e fushës së sportit ishte emergjente, ndonse buxhetit komunal i kushtoi më shumë se 1 milion dinar. Veç kësaj pjesë e renovimit të qendrës sportive ishte edhe zëvendësimi i koshave që deri më tani kishin qenë të lëvizshëm, kurse tash janë të vendosur në një sistem tjetër, gjithsesi në mur, ku në gdëmtojnë dyshemen, sikurse ishte më parë. Periudha e kozgjatjes së punimeve ishte rreth 2 muaj, andaj spasi që falenderon publikisht klubet sportive që patën durim deri në përfundimin e këtyre punimeve. Gjithashtu, drejtori spasi që përfundoi bisedën e tij me paralajmërimin e një projekti më të rëndësishëm i cili ka të bëjë me ngrohjen e sallës, realizimi të cilit parashihet në vitin që vjen. 40.000 euro të ndara nga qeveria e Kosovës për renovimin e shkollës fillore të fshatit Samolic janë paguar sot në xhirollogarin e komunës së Bujanocit. Kjo përkraje ishte rezultati i vizitës së ministrit Abelar Tahiri që kishte realizuar në Bujanoc, ku edhe kishte premtuar se do të përkra komunën e Bujanocit me projekte konkrete. Gjendja momentale e shkollës fillore në Samolic nuk përmbush kushtet normale për zhvillimin e procesit edukativo-arsimor. Këto kushte do të përmirësohen shumë shpejt, thuhet në faqen zyrtare të komunës së Bujanocit. Televizioni Alsat mëson se 2 viktimat nga Maqedonia janë Burim Dalipi 37 vjeç dhe Lulzim Rexhepi 36, që të dy nga Kërçova. Ndërkohë, nga Maqedonia janë edhe 2 fëmijët e lënduar, Ferhat Dalipi 16 vjeç dhe Fatlin Dalipi 12 vjeç. Fëmijët e lënduar janë shtruar për shërim në spitalin në Jagodin dhe Çupria dhe janë jashtë rrezikut për jetë. Ministria për Punë të Jashtme e Republikës së Maqedonisë më herët kishte marrë konfirmimin se 2 shtetas të Maqedonisë kanë ndruar jetë në aksident zinxhiror në autostradën Nish-Beograd. Për momentin kemi një konfirmim telefonik nga policia në Jagodin se për fat të keq 2 qytetarët maqedonas janë vrarë në aksidentin e trafikut. Siç është edhe procedura e zakonshme, ne nuk i komunikojmë emrat e të vdekurve, vetëm se konfirmojmë çfarë ka ndodhur, thonë nga Ministria e Punëve të Jashtme. Shikues të nderuar, parandarjes ju ftoj që edhe një herë të ndjekëm tituit kryesor. Qarkullimi në drejtim të fshatit Muhovc pothuajse i pamundur. Çdo ditë më shumë shtohen kërkesat për asistencë sociale. Bujanoci në të ardhmen me led ndriçim publik. Ishte kjo të rasa i përket lajmeve të ditës së sotme. Ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.